Por këtu jemi në fshatin Zaboq, është fshati i fundit kufitar i Shqipërisë me Maqedoninë e Veriut, pjesë e njësisë administrative Ostrend, ndërsa kemi komunikuar edhe me familjen Tola edhe me Ilberin, i cili vërtet është në gjendje të rënduar psikologjike dhe ne do të respektojmë gjithçka, ndërsa në pak minuta do ta kemi drejtën e këtij transmetimi drejt për drejtë ekskluziv nga Zaboqi i Ostrendit për të pasur edhe për të përcjellë edhe ngushëllime tek familja Tola, ndërsa këtu pranë meje ndodhen pjesëtarët më të afërm. Është daja i Ilberit, është vllai i Ilberit edhe një prej familjarëve të tij. Ngushëllime, Zoti ju dhënë forcë. Faleminderit, Ju jeni ju lumshin kam. Shumë faleminderit. Momentet vështira në fakt ju jeni vllai i Ilberit dhe xhaxhai i viktimave dhe kunati i Raimondës. Ju banoni këtu? Këtu, këtu banoj. Po ne jemi në Greqi, Mirvet Tol. Ju keni qenë në Greqi? Po, ndjerëm. Bashkë me Ilberin. Me Ilberin edhe me qunët. Si e morët vesh lajmin? Po në mori nusja nga këtu. Morën telefon? Ta, po, janë elmu, po nuk dim nga qarë. Ali pësaj dhe shteti. Nuk dim, i gjetëm zdekër. Dhe të ashti nuk dim. Për sa ko është banonit në Greqia? Unë ka vite, po të ashti shkova ka një javë. Një javë? Po. Rudina, Raimonda, Fationi, si kujtoni momentet e fundit me ta? Si kujtoj, si njështë të mi. Si njështë më të afer. Ju keni qenë këtu para se të vinte Ilberi me... Nuk kam qenë në Tiranë, se kam vllajin në spital, në gjinë të rëndë. Edhe dje edhe me një makinë direkt këtu edhe, ku edhe unë kishte ardhur gjithë shteti këtu. Na kanë ndihmuar gjithë maqineritë, ambulancat, këtu i morën, i quen për shkupi, edhe i këtinë prapë. Jeni marrë me hetimet, çfarë ju kanë thënë? Soba e drurit ishte? Asnjë gjë s'na kanë treguar, vetëm kanë marrë ato ekspertizë. Gjë tjetër s'na kanë. Në këtë moment nuk e keni një përgjigje. Asnjë sens s'na kanë treguar. S'na kanë treguar se ishte momenti i shkurtër. I shkurtër. I morën dje dhe i sonën me ambulancë i sonën. Çfarë orë është ceremonia sot? Sot është në orën 3. Në fakt ju pyta pak edhe më herët si kujtoni ato momentet e fundit, por lejoni t'ju pyes, të paktën nga komunikimet që kemi patur, mbesa juaj e cila ka ndërruar jetë Rudina martohej para disa javësh. Shtator, shtator, kishte pre datë. Çfarë date martohej? 10 shtator. 10 shtator. Ne kishte pre datë. Sa e fort është dhimbja për ju, nuk ka rritë ta përcjellni nusën, do duhet sot ta nxirrni marrë. Sot e kemi nxjerr nusën. E kemi bërë nusën. Po Elda. Elda më dëgjon? Janë momente të vështira në fakt edhe Rudina e cila në 10 shtator martohej. Sot siç na shprehet një prej të afërm saj xhaxhai, por edhe daja e Ylberit e babait të Rudinës, sot e kanë veshur nusë.